Shqipëria ndërkohë ka fituar ndeshjen e parë të Ligës së Kombeve duke mundur me rezultatin 1-2 Ukrainën. Goli i parë erdhi në fillimin e pjesës së dytë me ukrainasit, të cilët kaluan avantazh në minutën e 49, por festa e tyre zgjati vetëm 5 minuta. Pasi në minutin e 54 ishte Ardian Ismaili, i cili barazoi sfidën. Pas një aksioni në minutën e 66 ishte Asani, i cili finalizoi duke përmbysur rezultatin. Trajneri i kombëtares shqiptare Silvini vlerësoi punën e bërë nga kuqezin, ndërsa tha se në fush futen gjithnjë për të marrë fitoren.